Përshëndetje! Përshëndetje njerëz të lirë! Si sot 28 vjet më parë, në këtë orë Gramoz Ruçi bëri veprimin e parë si ministër i telave me gjëmba të diktaturës. Sot pas 28 vjetësh Gramoz Ruçi, kryetari i parlamentit, rrethon me tela me gjëmba parlamentin sepse ka frikë nga populli. Vëllezër e motra, fëmijët që kanë lindur si sot 28 vjetë, ditën kur ne përpiqeshim përballë Gramoz Ruçit, sot janë bërë prindër. Për ta nuk mundëm do të bëjmë gjë. Sot jemi këtu të bëjmë gjithçka për fëmijët e tyre. Rrafë Shqipëria!